E dashur nën, malli shpesh më ul në këtë vend këtu, e dhimbja zëvërshon ndër vena dhe deje. Njëre mirëgullore më sjell lotët e tu dhe fllat i balëzuar një ledhatim prej teje. Por e di e shtrenjta ime, nga lartë ti po më sheh, diku atje me syjesh si unë nga kjo anë. Në përshpërinë e heshtje, biri im si je, shpirti yt një engjëll që andej ma tanë. Dhe unë në përgjërim, në nëzë po të thëres, sytë e mi të shterur, ku i gjenjë talot, ndoshta s'më dëgjon, por më vështron dhe hesht, ndaj nuk më shpërgjigjesh, e as nuk më fletot. Ah, e mira ime, me hallet sa mu lodhe, u thinje për çdo ditë, me kohën duke pritur, sfilitur, mundim shumë, një herë nuk mu ankove, dhe pse të dy e dim se sa të kam mërzitur. E sa shumë prej meje, o nën akumulove, sa një pa gjumësie, ankthe, pritje, qarje, si shpërblim për mundin, si nuk më qortoje, s'kërkoje pendim, as më shirim, më falje. Gjithçka që kam përjetuar viteve në mërgim, çdo çast e orë të ditëve ka qenë ngushëllimi. Uratat më ke dhënë, besimin dhe bekimin, durimin dhe shpresën, veçase lehtësimin. Se vetëm zemra jote, o nën të mban në duar, si dikur fëmijë e së të braktis kur rritesh. Nuk ka tjetër si ti, që të ndjek e përmalluar me aq dëshirim, në udhë të gjata rritesh. Një shekull do më duhej të shkarkoj këtë mall, e dhimbjen në përvargje, ta radhis në letër, por nëse do të doja, ta shkruaja fjalë për fjalë, nuk më mjafton kjo jetë, do më duhej dhe një tjetër. Dora jote nën është vetë ngrohtësi e Zotit, sa herë të redhaton, të përkëdhel, të puth, emri yt fuqia, magjia e mbar globit, i vetmi që shqipton çdo krijesë në buzë. Ti je shenjtëruar në gjithë gjuhët e botës, je fryma, ekzistenca, je vetmja mrekulli, se vetëm nga një nën, në çdo cep të tokës, lind çdo ditë një jetë, fillon një dashuri.